ca regula, Aida. Bashkëkryetarët vendosen nga partitë. Dhe partitë janë majoranca, që është Partia Socialiste dhe Partia Demokratike. Dhe është vendosur që në kohën që ky grupi, që supozohet tani se i ka mbetur emri i Gazmend Bardhit, që në atë kohë ka qenë ky grup që ka bërë këto propozime dhe ka qenë ky grup që ka miratuar këtë përmbajtje të këtij komisioni. Dhe tani këti grupi mund t'i teket pas një 2 muajsh dhe të thot, unë nuk e dua tani Oerdin, më se prisha marrëdhëniet me Oerdin, po unë dua, këtë unë, dua tjetë Bledi Çuçi, se e kam shok, s'ka gjë, le tjetë i PS-s. Pra, janë ca gjëra që nuk kanë vlerë të diskutohen. Sa i përket diskutimeve, ne kemi lënë derë të hapur dhe kemi thënë, jemi të gatshëm që të kemi një draft të përbashkët për ta propozuar në atë komision. Keni propozime tuaja? Ulemi, diskutojmë dhe bëjmë një draft të përbashkët. Këto janë diskutimet, këto janë propozimet tona dhe ju propozoni tuajat. Dhe këtë sigurisht që nuk kemi marrë një përgjigje, përveç se përgjigja ka qenë ky personazh, kolegu im, zoti Bardhi, del dhe vendos një listë me emra ku përveç se nuk bën asnjë lloj propozimi, propozon emrat, cilët janë të rithemelimit, janë të grupit tyre, se nuk mund të themi zoti Ilir Kalemaj sigurisht tha që këta janë grupi i tretë. Unë nuk i quaj më grupi i tretë. Tani më parë ishin grupi i tretë. Tani më janë pjesë përbërëse e grupit të rithemelimit, sepse aty po i shërbejnë në të gjitha aspektet.